Washington e priti disa nga protestat më të mëdha kundër racizmit në vend, që u mbikëqyrën nga forcat federale dhe zbatimit të ligjit, të ndihmuara nga trupat e gardës kombëtare, të sjellë për të shuar dhunën dhe trazirat. Ajo që pam gjatë javës kaluar ishte me të vërtet një qytet jashtë kontrollit. Dhe jam i lumtur të them se gjatë ditëve të fundit kemi parë që dhunat ulet. Sekretari në detyrë i Departamentit të Sigurisë Kombëtare, Chad Wolf, ja atribon uljen e dhunës pranisë së shtuar të sigurisë në rrugët e qytetit. Ne do të vazhdojmë të monitorojmë situatën dhe të ulim numrin e trupave që kemi në DC pasi dhuna të zvoglohet. Të dielën, presidenti Trump tha se urdhëroi tërheqjen e trupave të gardës kombëtare në DC pasi dhuna u kthye në protesta kryesisht paqësore ditët e fundit. Por roli i trupave amerikane gjatë razirave është bërë një çështje shumë e debatueshme. Gjenerali në pension dhe i shefi i shtatë madhërisë amerikane, Martin Dempsey, ishte një nga disa drejtues të lartë ushtarak që foli kundër dëshirës së presidentit Trump për të shtuar praninë e trupave ushtarake amerikane në rrugët e qyteteve amerikane. Duke patur parasysh gjendjen e trazirave dhe rrezikun e vendosjes së ushtrisë në një pozicion ku marrëdhënia me publikun amerikan do të ndikojë negativisht, mendova që duhet thosha diçka. Kryetarja e bashkisë së Washington DC i dërgoi një letër presidentit Trump ku i kërkon të heqjen e forcave shtesë të zbatimit të ligjit dhe trupave të gardës kombëtare nga Washington DC. Ajo beson se taktikat e përdorura nga forcat e sigurisë kundër protestuesve pranë shtëpisë së bardhë para se presidenti Trump të vizitonte një kishë aty pranë javën e kaluar kontribuan në tubime më të mëdha të protestës. What Americans saw was federal. Ajo që pan-amerikanët ishin forcat e policisë federale që hodhën gaz lotësjellës mbi protestuesit paqësor dhe mënyra si ata u përgjigjen e bëri të qartë për presidentin se amerikanët do të ushtronin të drejtet e tyre të amendamentit të parë dhe do ta bënin atë në mënyrë paqësore. Ajo që bërin në të vërtetë, siç e pam ditët e fundit, ishte se më shumë njerëz dolën për protestuar paqësisht. Ndërsa turma të mëdha u mblodhën për protesta në shumë qytete amerikane, njerëz nga gjithë vendi shkuan në Karolinën e Veriut për të marrë pjesë në shërbimet përkujtimore pranë qytetit të lindjes së George Floydit. Sa po shkuam në shërbes, ndjeva valën e emocioneve, doja të qaja. Dhe më pas, duke kaluar pranë dhe duke e parë atë të shtrirë atje, para se gjithash ju luta Zotit ta bekoj shpirtin e tij për të qenë në paqe, sepse ai nuk pati paqe në momentet e fundit në këtë tokë. Familja dhe miqët e Floydit tani përgatiten të thonë lamtumirën e tyre të fundit gjatë shërbimeve mortore të planifikuara më vonë këtë javë në Houston të Texasit.